إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمت إتاكوين وتم الله تمذروار وتم أتا فلندرويم ذا وتم بريتين ديم ذا فالي كركويم Pashja mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, vërtet njeriu në këtë botë ka ardhur me një qëllim të caktuar. Dhe jo vetëm krijesa njeriu, por edhe çdo krijesë që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala e ka krijuar me një qëllim të caktuar. Pra, ardhja jon nuk është ardhje shkeleshko. Nuk është ardhje e paplanifikuar apo e paprogramuar nga Allahu taala. Nuk kemi ardhur kot fare në këtë botë, por të gjithë kemi ardhur me një qëllim që të adhurojmë Allahun taala. Pastaj të gjithë ne kemi ardhë për të bartë mbi supet apo krahët tonë për gjithësit të cilat neve në takojnë. Dhe besimtari musliman nuk bën të kalën jetën sot për nesër, apo të kalën jetën vetëm sa për të jetuar pa ndonjë cak apo ndonjë qëllim të caktuar. Nuk bën të jetë vetëm garkes për token, dhe vetëm shtim në numër të popullatës, por ai duhet të jetë produktiv dhe duhet të jetë aktiv dhe duhet të arrijë në një shkallë të lartë, të cilën e synojmë të gjithë që të arrijmë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe duhet të punoj natën edhe ditën që emanetin të cilën e ka marr mbi vete apo mbi krahët e tij ta çoj në vend. Dhe të gjithë ne kemi përgjithësi, dhe përgjithësit tona janë të shumta. Mirë po, në mesin e popullatës, e që besa dhe në mesin e muslimanve, ka të atil të cilët nuk ndjejnë kurfar obligimi ndaj dikujt, apo nuk ndjejnë kurfar përgjithësie ndaj dikujt, apo nuk mendojnë t'i japin t'i dhanë llogari dikujt. Ata vetëm e kalojnë kohën këtë, dhe ata edhe harrojnë se nesër apo pas nesër do të kthehen te Allahu. Dhe kur ju bën dërmend se do të kthehen te Allahu, çdoherë arsytohen me ato thonjë që ja mëson shejtani mallkuar, hajt se Allahu ka të tjerë ballat e për zjarr xhehenemit. Ku po e din ti që nuk je edhe ti ndonjëri prej atyre që janë prej banorëve të zjarrit, runa zot prej ti. Andaj Allahu subhanahu wa taala shumë qartë na tregon se nuk na ka krijuar shkeleshko, nuk na ka sjell neve në këtë botë kot fare, por me një qëllim të caktuar, dhe na tregon Allahu Teala se të gjithë ne do të kthehemi një ditë, herët apo vonë, me dashin apo pa dashin tonë tek Allahu Teala. E fe hasibtum annama khalaqnakum abatha. Allahu Teala po na pyet ne apo mendoni se ne ju kemi krijuar kështu kot fare.
Wa annakum ilejna la turgjaun, dhe apo me ndoni se ju nuk do të ktheheni tek ne. E sigurisht disa njerëz nuk e din se jënë të kryuar me një qëllim caktuar. Nuk e din se nesër apo pas nesër do të kthehen te Allahu Teala. Dhe do të pyeten për tërë atë që kanë pas përgjegjësi në jetën e kësaj bote. Andaj përgjegjësia është një obligim i pashmangshëm. Qofsh përgjegjës edhe për vetë vetën tënde, ti duhet ta kryesh këtë obligim, apo ti duhet ta çosh në këtë vend përgjegjësinë si duhet në mënyrën më të mirë. Dhe përgjegjësitë në këtë botë janë të shumta, por kemi tri lloje të përgjegjësive që janë më të rëndësishmet. E para prej tyre është përgjegjësia fetare. Përgjegjësia fetare është përgjegjësia kryesore apo kulminante në jetën e njeriut, me të cilën duhet të preokupohet besimtari musliman. Dhe çfarë përmban, apo çfarë ka brenda, çfarë ngërthen në vete përgjegjësia fetare? Përgjegjësia fetare është që ti përmbahemi urdhrave të Allahut dhe ti qojmë në vend ata. Dhe përgjegjësi fetare është që ti kuptojmë ndalesat e Allahut dhe të largohemi prej tyre. Përgjegjësia fetare është që me punët tona ta kënaqim në radhë të parë Allahun, pastaj ti kënaqim edhe të tjerët. Në radhë të parë pra synojmë me kënaq krijuesin, pastaj aq sa ka mundësi me i kënaq edhe krijesat, edhe pse kënaqësia për të krijesat është relative, nuk është absolute që me thonë me këtë punë po i kënaqi krejt. Ka mundësi që kur të fal namaz i kënaq disa prej krijesave, por disa nuk i kënaq. Ka mundësi që kur shkosh në haxh i kënaq disa prej krijesave, por disa nuk i kënaq. Por te Allahu nuk është kështu. Çdo punë që Allahu e ka obliguar për neve, na ka urdhëruar me të, ne përmes saj afrohemi tek Allahu dhe e arrim kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe burimi i kësaj përgjegjësie, burimi i kësaj përgjegjësie është feja. Do të thotë se çfarë obligimesh kemi dhe çfarë përgjegjësish kemi ndaj Allahut, i marrim në burimin ton të pastër që është Islami. Aty pra i marrim të gjitha ato përgjegjësit që ne i ka dhanë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe se cili prej nesh, pa dashje apo me dashje, duhet me ditë përgjegjësinë e vetë. Se dikush mundet me pas nën përgjegjësinë e vetë, vetëm vetën e vetë. Po edhe për vetën ta në kime e dhanë llogari, atë ditë kur delsh para Allahut, se si e ke trajtu vetën tane, ndoshta e ke lanë vetën kështu pa kur farë angazhimi. Ke najtë këtë, ditën edhe natën, ke flejt pa orar, ke hangër pa orar, ke pi pa orar, ke dal pa orar, nuk ke pas dhe më thonë kur farë programi, ti kërkën nuk e kine në vetën tane, përveç vetës tante, po për vetën tane kime e dhanë përgjegjësi. Nështë ti e kine përgjegjësin tane vetëm një mace, po edhe për atë kime e dhanë logari, edhe për atë ki përgjegjësi se si kje trajtue. Po nëse ki diçka më shumë, si zakonisht është tek ne me pas, nën përgjegjësinë tonë gruan, apo fëmijët, apo vëllezrit, apo motrat, apo nipat, apo mbesat, e dikush që besa mund të me pas përgjegjësi lagjen, e dikush edhe qytetin, e dikush runa zot përgjegjësi e ran edhe ndoshta e papërballueshme e ka edhe shtetin. Është përgjegjës për këtë shtetin. Po na nuk jemi prej atyre sigurisht, por na kemi disa përgjegjësi ndoshta më të vogla, që në shikim të parë nuk bojnë shumë për shtypje, po në realitet jenë përgjegjësi shumë të mëdhaja. Andaj du të me pas kujdes, se si po i kryjmë ato obligimet, apo se sa po e qojmë në vend atë përgjegjësin tonë që nga ka dhëmë Allahu subhanahu wa ta'ala. Përgjegjësia e dytë është përgjegjësia shoqërore. Do të thotë në shoqëri njeriu ka përgjegjësi. Dhe kish me thonë dikush, po nuk jam kur farë përgjegjësi. As i martuam nuk jam, as grua as mi nuk kam. Nuk kam kur farë përgjegjësie ndaj shoqërisë, se jam njëri vetëm, jam do thot një njëri në këtë shoqëri. Mirë po, përgjegjësia ndaj shoqërisë kuptohet duke ju përmbajt rregullave dhe parimeve të cilat i ka vendos ajo shoqëri. Duke ju përmbajt rregullave dhe ligjeve të cilat i ka vendos ajo shoqëri. Dhe zakonisht vendi
i rregullat dhe ligjeve këtu në venin ton, dihet ku është. Dhe ne duhet me i respektue, me përpikri dhe besnikri të gjitha ato rregulla të cilat dalin nga legjislatura e shtetit ton, me përjashtim kur ato rregulla bien ndesh me parimet islame, me përgjegjësitë fetare. Po e zëm, institucioni jone ka bërë me shku në shkollë mëngjes dhe mbas dite me përfundu shkollimin, gjatë keqe s'ka. Mirë po tash këtu në këtë kohë ne kemi një namaz që me rregullat edhe me parimet e ligjit të shtetit, nuk ka mundësi me u falë. Ti tash duhet me i thyë ato regula dhe me u qumë me u falë. Po e zëmë jenë student, shkanë atje në sallën e ligjeratave, në një qoshe edhe e falë vetëm farzin. Ose jenë shkollë filore, në një qoshe e falë vetëm farzin. Ose në koridor, ose në bar, ose në sallë të sportit, apo dikun tjetër. Nëse ka hapsirë që, masi ta përfundojsh orën e 6 apo të 7, me falë prap namazin, pak me vones, këtu respektohet orari mësimor. Po ashtu jenë regullat të cilat jenë të precizuara që nuk bënd të bijet ndesh me to, si kur për shembul regullat të cilat i vendos shteti për mirë mbajtjen apo për funksionimin e shtetit, si që jenë tatimet, apo taksat, apo dishka e ngjajshme. Në këto raste, kur ti e pagun tatimin e shtetit, që është edhe tatimi mbi vlerën e shtuar, edhe mundesh me jetue, ti duhet me krye këto pa tjetër, sepse është regull për me funksionu e shtetit. Dhe nuk është e vërtet që po dikush të na tatimi mbi vlerën e shtuar është shumë i lartë, edhe na mëne se paguim të vëshën, na nuk mujna me jetue. Pse kemi idhon 16%? E dini që shtetet të BE-s, që na posunuj me hynë qatë BE, ka që paguin deri në 40 apo 50% të vëshë. I paguin shtetit, taksa. E dini që këto figurat publike, që na mendojmë se përmarin miliona shumë u knaqen, 50% ka për tyne për shemë kër i bojnë kontratat, si që janë aktoret, apo futbolistet, apo këngëtaret, apo biznismenet, afaristet e sukseshëm, kur i bojnë dhe thot kontratat, po e zëmë e bojnë kontratën 10 milion. 5 milion i shkanarkës shtetit, 5 milion i mërë kë. Nuk i marrin komplet, mos me ndoni ju se kur po shqitet, një lojtar, 100 milion, 100 milion, a i po ishtin gjep. Ka shtetet që 52% apo dhe ma shumë, ja merë populates. Andaj, nëse ti mund është me funksionu, duke i paguar të vëshën, atër du të me krye këta. Ose regullat e tira që nuk du me ustërës gjatë, që i ka vendos gjyqësia, për shembul, është endalume me ofendu njeriun, kjo është edhe fetaresht, dhe të nuk o të shkere, me mytë njeriun, dhe që zbën, kjo është edhe fetaresht, dhe të shumë sene, mi u përmbajt regullave në komunikacion, kjo është edhe fetaresht, sepse nuk mundet hoxha nga këmi mber me të caktu ty sa do të me vozit në kërë qytetë, po mundet inxhinieri komunikacionit me ta caktu ty sa do të me vozit në qytet, apo sa do të me vozit në rrugën magistrale, apo sa do të me vozit në autostradë. Dhe tash ti, ki përgjëtësimi ju përmbajt ati 120-shit, me plus minus një 5 apo 10, ma shumë jo, se ma shumë e thënë kokën dikun, e pastaj, ki me dhonë logari për vetën tonë, nëpse ja këthë një veti kokën, e ki me dhonë logari edhe ata që i ke pas aty në makina, apo në autobus, apo ku i ke pas, ki me dhonë përgjëtësi edhe për ta, pëse i ke dëmtue. Dhe një farforme nësë ata vdesin, dhe ti ke të i kalu regullat, të cilat i ka para po shteti, apo ligjia ti vendi, e gjdo vend në bot i ka ligjit e veta, në komunikacion, dhe nëse ti ke të i kalu ato, dhe je bosh kaktar që dikush me vdek aty, ti logaritesh bashk pjesë marrës në vrasje, në mbytjen e atyre. Ti ke marrë pjesë dhe të të ke kontribue në mbytjen apo në vrasjen e aty në personave. Andaj, gjdo herë, ku do që jemi, këtu apo gjetiu, duhet me ju përshtat regullave të cilat i ka vendos shoqëria. Dhe në rrethana normale, shoqëria nuk vendos regulla, apo legislatura një shoqënie, një vendi, nuk vendos regulla të cilat bien ndesh me parimet e natyrshme të njeriut. Por, me keqardhe, po du me thonë, se tash në këtë kohë na ku përjetojmë, ku po jetojmë, po përjetojmë ligje që po vinë e po bien ndesh me parimet islame.
Po bie ndesh jo me parimet islame, se ato nuk e kupton çdo njeri, po me natyrshmërinë e njerëzit. Me natyrshmërinë e njeriu po bie ndesh. Dhe po i shohim na disa gjana që as nuk i kemi imagjinuar. Imagjinata është diçka që s'realizohet. Rall herë ato që e imagjinon mundesh me realizuar. Rall herë. Imagjinon njeriu shumë gjana, po nuk mundet me realizuar. E na nuk e kemi imagjinuar, as nuk e kemi ëndrrue se do të vjen një kohë që në vendin tonë, edhe në një shoqëri konservatore, një shoqëri koqa të ruajtne prej këtyne dukurive devijante, me ligj do t'i lejohet njeriu që me gjininë e njëjtë me u martua. Kja nuk është e natyrshme. Po me ligje kanë bo. Me ligje kanë bo që është. Është e mundshme me ndodhë dhe kjo. E këtu tash shumë e drejtë e jotja është mos me respektu. As mos me pranua. Që në familjen tane me ndodhë kjo do të thëtë. Me u martua me meshkujt, apo femrat me femrat. Edhe këta se pranojmë, absolutisht. Kush e ka bo le të bën shpinë vetë. Le t'i martën ata meshkujt me meshkujt e familjes vet atje, ose femrat e veta me femrat e familjes vet apo dikun tjetër. Na nuk mundemi me praktikuar një gjatë të tillë. Nëse kjo bjen ndesh me natyrshmërinë tonë, se kjo nuk bjen ndesh vetëm me islamin, po bjen ndesh edhe me krishterizmin, bjen ndesh edhe me fenë hebreje, bjen ndesh edhe me rregullat e shoqërive të vjetra, siç kanë qenë romakët, apo grekët e vjetër, apo edhe të tjerët, egjiptianët e kështu me radhë. Do të thotë, në asnjë shoqëri, në asnjë civilizim, një gjë e tillë nuk ka qenë e ligjshme. Mirë, po vijnë rrethana sikur tash, edhe këto nganjëherë bëhen të ligjshme edhe pa dashjen e popullatës. Pastaj kemi edhe përgjegjësitë morale. Dhe përgjegjësitë morale janë përgjegjësi që burojnë nga brenda, nga zemra e njeriu. Dhe përgjegjësitë morale i kemi secili ndaj vetes son, edhe ndaj familjes son, edhe duhet me i praktikue. Përgjegjësia morale është, edhe me pas në zemrën tonë, që ti me u knaq me të arriturat e të tjerëve dhe me u mërzit me fatkeqësitë e të tjerëve. Përgjegjësia morale është çdo projekt i kujdo qumë shoqërinë tonë, që na qënë për para me për kra. Dhe çdo projekt, apo çdo ide që e shkatërën shoqërinë tonë, është përgjegjësi morale jotja mos me përkra, me ja bën një blok, me ja bën një ndalje, një stopim qasaj në të keqës. Dhe përgjegjësi morale është që me dasht gjithçka që është me mira për vendin apo për shoqinë tane, dhe gjithçka që është të keqe me urrejt edhe me luftu atë konform rregullave edhe normave ligjore që ti i kije në dispozicion. Andaj, sigurisht se çdo njeri prej nesh ka dhe përgjegjësi tjera që janë nën këto përgjegjësi kryesore. Por këto tri përgjegjësi të mundohemi t'i kemi parasysh kur jemi në karshi, po në raport me Allahun, apo në raport me njerëzit, me shoqërinë, edhe në raport me qenjen tonë të brendshme, me ato ndjenjat edhe emocionet tona të brendshme. Dhe letë jetë kjo një sinjal, apo letë jetë kjo një shenjë që besimtari duhet të reflekton pozitivisht edhe me të tjerët, jo vetëm në raportet apo përgjegjësi që i kemi ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun ta'ala me emrat e ti të bukur që i ka dhe cilësitë përkryra dhe të përsosura, të na bën neve prej atyre të cilët e din qëllimin e ardhjes së tyre në këtë botë. Të na bën Allahun neve prej atyre të cilët kanë qëllime apo saqe apo synime të larta, dhe lusim Allahun të na bën prej atyre të cilët punojnë që ta shojnë në vend emanetin përgjithsin të cilën ne ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. E kulu ma të smaun, wa astaghfiru Allah li wa lakum, wa li sairi l-muslimine min kulli dhembë, fa staghfiruhu innehu huwa l-ghafur rrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nëbijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmain. Pastaj të ndëruar vlazër besimtar, përgjithsit janë edhe shumë më të mëdhaja se sa që ne mund t'i numrojmë me numra rëndor 1, 2 apo 3. Dhe shkojnë edhe për te i këtyne masave përgjithsit. Dhe njeriu nëse ndalet edhe merë mësime nga libri madhështorë,
libri hynor, Kurani, libri Allahut, e shef qartë se Kurani ka vendos përgjegjësi shumë interesante ndaj njerëzit. Dhe nëse ne këtu i marrim kështu prej Kur'anit, edhe i praktikojmë njëtën tonë, besam në vlazën, nuk ka musliman të dëmshëm shëshri, nuk ka musliman të keq. E para prej tyne që përmen Kur'ani, është që njeriu të ketë përgjegjësi për çdo veprim të vetin, qoftë i vogël apo i madh. Pse? Sepse ka me dhonë përgjegjësi për te, ka me u llogarit për te. Allahu Teala në surën El-Hijr thot: "Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun." Allahu i thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, po thot pasha Zotin tënd o Muhammed. Ata të gjithë do t'i marrim në pyetje, në përgjegjësi për tër atë që kanë punuar, për tër atë që kanë vepruar. Pra të gjithë kanë me u marrë në përgjegjësi. Të gjithë kanë me u marrë në pyetje për atë se çfar kanë bën këtë jetë. Kjo është do thot njeriu ta ruan veten e vet prej veprimeve jo të mira. Pastaj do t'i mirëmë në përgjegjësi për punët tona, edhe ato që janë të vogla, edhe ato që janë të mëdha, edhe ato që janë publike, edhe ato që janë të fshehta, edhe ato të cilat i di njerëzit, edhe ato të cilat nuk i di njerëzit. Sepse Allahu Teala në surën Zilzal thot: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Kushdo prej jush që bën një të mirë, qoftë edhe ajo sa thërmia, do ta shef atë tek Allahu. Dhe kushdo prej jush bën një të keqe, qoftë edhe sa thërmia, ai do ta gjen edhe do ta shef tek Allahu. Pastaj përgjithësia tjetër është që ta ruajmë gjuhën tonë. Sepse çfarë do të flasim, kur jemi në publik, apo edhe kur jemi vetë, me vetë vetën tonë kur flasim, edhe për ato kemi me u llogarit, kemi me dhëmë përgjithësi. Dhe Allahu Teala në surën Qaf, thëtë, ma jelfidhu min kaulin illa ledejhi, rëkibun atid. Nuk ka fjalë që hedhë njeriu, që qëtë njeriu prej gjuhës e ti, e të mos jetë pranë ti, kure qëtë atë fjalë për cilësi, i gatshëm. Çdo fjalë që e flet është për cilësi me leku që ki në anëve djathtë. Se një ajet para këtij ajeti Allahu ka thënë se janë dy engjëj, dy melaçe që na përcjellin në të djathtë dhe në të majtë, dhe çfarë do të themi, si të qesim prej gojës tonë me gjuhën tonë, e kemi atë përcjellsin e gatshëm, veç e regjistron më një herë. Që do thotë se ti tash nuk flet më keq. Ti edhe kur bën hajgarën nuk rën. Edhe në hajgarën nuk mashtron. Dikush të tjanë, veç kështu jam koqa komik, hajgare bëj, e ka që njëri në aeroport Shkupit apo Tiranës, se po të vjen vlava, po të vjen baba, po nana, i njëri ka shkua, kur ka shkua tje, i ka honë, jam varë që këmë bëha hajgare me ti. Qërë e qëfar i meshmi në thoi zashke? Edhe e konsideran sukses, ja pa ta bo njënit kështu apo ashtu. Pastaj, edhe shikimi jëtë, edhe dëgjimi jëtë, kje për këto logari, edhe zemra jote që është burimi të mirava, por unë azot, i të këqijave, edhe për këto dhëtë me pas kujdes, më varët i që shpe mosh zemrën, a me pun të mira apo të këqija. Për ata Allah o thot, në surën e Lisra, wala taqfu, ma lejse leke bihi ilmun, inna sema, wal besara, wal fuade, kan, kullu ulajke, kane anhu mes ula. Allah o thot, mos që qasë, asaj për të cilën nuk ki njohuri, mos që qas asaj për të cilën nuk ki dituri, sepse të dëgjuarit, të pamët, shikimit, edhe zemra, për të gjitha këto ka përgjegjësi, dhe për të gjitha këto kemi me dhonë llogari para Allahut subhanahu wa taala. Pastaj, edhe për të gjitha ato që i shfrytëzojmë nga mirësitë e Allahut, qofshin ushqimet, qofshin pijet, qofshin veshmbathjet tona, për të gjitha këto dhunti begati, ne kemi me dhonë llogari para Allahu Teala. Në surën At-Takathur, Allahu Teala thot: "Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im." Pastaj atë ditë do të pyeteni për të gjitha të mirat e dynjas që i keni shfrytzuar. Andaj vëllazën, në fund po e përmbyllim me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
që ka thonë, la të zulu kadema abdin, hatta yus'al an umrihi fima afna. Nuk do të lëvizin kam të robit Allahut në ditën e gjykimit, deri sa të mos pyeten për katër gjara. E para prej tyre, për jetën e ti se si e ka kaluar. 50, 60, 70, 80, 100 vjet, si ke kalu, kime u pyet. E dyta, wa an shababihi fima ebla, edhe për rinin e ti, kohën më të mirë, koha më e mirë nëse e zgjidhim një kohë, është koha e rinis. Për rinin e ti se si e ka kaluar. Çfarë ka bërë gjatë kohës së rinis? Gjatë kohës kur ai ka mujt me bosh shumë gjana, edhe me arrit shumë gjana, si e ka kaluar rinin? Dhe nëse ja bëjmë këtë pyetje rinis son, përgjigja që del më për afërta, është se e kalojnë në mjetet elektronike. Ka kohë, ka mundësi 10 herë, 20 herë, 50 herë me qelë internetin, apo Facebookun, apo Twitter, apo ku diune, Instagrama, ku diune që ka kanë atë të instalume? 15 herë, 20, po nuk ka kohë, 5 herë në ditet me dalë me falë farzët. Ato nuk jënë ka gjysë orë, një orë, dy orë, sa rrinë aty i rive dhe reja, ato jënë shumë shkurt. Ka mundësi me qenë lajme të ndryshme në për këto rrjetet sociale, po 24 orë nuk ka mundësi njëri edhe njëri e sëtë me qenë Kuranin. Kjo është me shumicë. Elhamda që jenë do 3-3 që e qenë ka pa Kuranin, po një shumicë nuk kanë kohë. Ka mundësi me ndjek 2 apo 3 apo 5 loj, ka 90 minuta, ka njëherë edhe shtesa, apo me ndjek edhe diçka tjetër, mirë po s'ka mundësi me ndjek një ligjerat, një hoxhe, edhe që përna thoi neve, me mujtë mi bodo shkurtime, ka 2-3 minuta, se valaj s'po mujna me ngu kejta të hytben që shëkemoj të ja pa i tjetëri. Ja që që tashti të qesëm atë bismillah, velhamdulillah, salamu alaikum, që që si desi e qesëm që tashti. Po s'po mujna na kështo, vlazni. Nëse ju i në të interesum që ashto, edhe ato e bojmë, po qka po kuptën të i prej asaj? Po valla 20-30 minuta hoxhe një hytbe, e një loj aty? E culakhani aty, e prohoriti aty, e nacionalizmi aty, e lokalizmi aty, që këtë të bjenë ndesh me islamin, këto nuk pëtë bojnë për shtypja. E shumë e shumë gjonat të tjera, mos të ndalemi. E treta që do të pyetet njeri, në ditën e gjykimit, pa i lëviz kam të hiq, wa an ilmihi fima amelefi, edhe me dijen që ja ka dhonë Allahu, qka ka punu me ta. Edhe katërta, wa an malihi min ejnë këtesebehu, wa fima anfaka. Edhe do të pyetet për malin, për pasurinë e tij, ka e ka fitue, edhe si e ka shfrytzuar atë. Mos mendonim që duhet me çdo kusht me u bë të pasur. Me çdo kusht do të më pas xhepat plot. Jo. Mundoti me u bë pasur, po vetëm përmes një rruge, rrugës së halalit. Po më ka dhënë mundësia përmes banke, më ka dhënë mundësia përmes fajdes, përmes kamatës, përmes drogës, përmes trafikimit, përmes asaj. Edhe ta na jo në bona i fortë, ta na jo ndihmoj edhe juve. Jo neve nuk na do të ndihmat e fleshta. Çka vin prej fajdeve, prej kamatave, prej drogave, prej pijeve narkotike, prej trafikimit, prej vjedhjeve. Kto ndihma neve nuk na duan, se shtëpitë Allahut, xhamit janë të pastërta, janë të mira dhe nuk pranojnë pasuni tjetër vetëm ajo që është e pastër dhe e mirë. Andaj kimë u llogarit ka e ke marr, edhe kimë dhon përgjegjësi para Zotit, ki përgjegjësi për pasunin ka e ke marrë, po ki me dhonë edhe llogarinë se si e ke shpenzue. Andaj, ai që shpenzan në mënyrë inteligjente, e mënyrë inteligjente është me shpenzue pak, po me arritë shumë. Qysh, me dhonë shumë pak në rrugën Allahut, e me marrë shumë të ka Allahut. Se familjarve, miqve, dashamirve, sa të që t'ju jepsh, në momenti kur janë dalë, qa ka me thonë djali jëtë edhe vajzë? E mërë babë, kur i Zotit si e kanë të me mirë, realizu kërkesat dëshirat e mija. Po ti të kom shkollua biro i vajzë, te ke kry shkollën fillore të mes me fakultetin këta ta, kërës ma ke, po ja bën edhe kërën qa me tënde, ja, qëre, qika e filanit, jali filanit, a pëshen, në avion ka hyp, ti s'kej Zoti, kur me nabu në avion? Ti s'kej Zoti me nabu atë, se është natyra si soj, Allah, kështë nuk të thëtë, nëse ti pakja për Allah, Allah, nuk të ty, o, robë jam, pëse si dhe milionat, pëse se bën e këto, pëse se bën ato. Andaj pra, shpenzimi në mënyrë inteligjente është me shpenzu në rrugën e Allahut, që aty e ki të sigurt që të shumë fishohet. Gjithkund tjetër është pikpyetje, ka mundësi edhe shumë fishohet, ka mundësi edhe nuk ndodh një gjë e tillë. Allahun Teala e lusim që të na udhëzon, të na drejton edhe aty ku është i kënaqur, Allahut na bashkon dhe lusim Allahun Teala që këto përgjegjësi që i kemi marrë vetë ne, të kemi parasysh gjatë jetës sonë.
Përshëndet në me salavate dhe selame ma të mirin e njerëzimit Muhammedin alehi salatu wa salam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.